Do të kisha dashur shumë që sot mund të ishte këtu dhe opozita. Jo thjesht sepse jo gjithçka që është arritur në këtë rrugë të gjatë mban vulën e palës sonë, por sepse ky nivel i ri marrëdhënies i Shqipërisë me Bashkimin Evropian natyrshëm kërkon edhe një nivel të ri marrëdhënies mes qeverisë dhe opozitës. Mirë po, sot për sot, opozita ndodhet në një hendek të madh, mes një pjesë të identifikuar me gjithçka bie ndesh me frymën dhe me logjikën e marrëdhënieve të Bashkimit Evropian me Shqipërinë, që nga korrupsioni i domethënës tek minimi i demokracisë, dhe një pjesë tjetër e cila ndryshon nga e para vetëm për faktin se nuk është damkosur si e padëshirueshme për partnerët ta ndërkombëtar. Dhe këta dytët, edhe kur i fton nuk vinë sepse kanë frikë nga të parët, kështu që hë për hë do bëjmë siç kemi bërë gjithmonë, se gjë tjetër s'bëjmë dot edhe po të duam.